Unë e dua Shqipërin nga Sejfulla Malshova, Lame Kodra. S'kam qiflik, e s'kam palate, s'kam dyqan me katër kate, po e dua Shqipërin për një stan në Trebeshin, për një shkarpe për një gur, për një gardhe për një mur, për kasollën biselisht, për dy ara në zalisht, për një lop e për një gomar, për një balo një manar. Unë e dua Shqipërin, si bari dhe si fshatar. Unë e dua Shqipërin, për tërfilin bilëndin, për një vajzë gjeraqin dhe për ujët që buron, nga një shkëmbe gurgulon. Në për lista gjithë shumë edhe zbret për poshë në lumë, unë e dua Shqipërin, për një lule trëndelin, për një zokë që fluturon, për bilbilin që këndon. Na to fera, na to hije, këngë malli dashurie, këngë shpirti të helmuar, unë e dua Shqipërin, si poet i dhe mshuruar. Unë e dua Shqipërin, që nga korca e vranin, ku del bujku që menat, me parment edhe me shat, mbjell e kor me djell me hën, dhe s'ka buk për të ngrën, ku në Albani dhe Samargjiu, mjeshtri kalfa e kalajgjiu, kruse në dit e kruse nat, që të hanë bukë that. Ku hamali në përskela ngarkon hekur edhe varela, këmbës bathur edhe qjerë, punon vetëm për të tjerë. Unë e dua Shqipërin, që nga Shkupi në Janin, ku një popull derëzi, heqe vua në robëri, po ka shpirtin luftëtar. Unë e dua Shqipërin, si shqiptar, e bir shqiptarë.